Ka qenë person i shkëllqyeshëm, ku një mërë të kënë bëzëshëshë, ka pas gjithëherë, nuk ka pas fjallë të mëdha, ka pas fjallë të vogla, po punën e ka pas madhe. Me këto fjallë përshkruhet figura e heroit Zahir Pajaziti nga bashkëluftëtarët. Hete Majeti është njëri nga ta, i cili thotë se zemrë nuk e ka të qetë, për shkak se si pas ti, Zahir Pajaziti është prerë në besë. Si do mësë në prënvejre ka thonë që do të kujem, mirë po u këthyë ma heret, aj. Pse u këthyë ma heret, krejt nuk e di, po i ka posë do të një të dikush, e ka shtu i më marë këtë njënë, se Zahiri pikri është mungë më ka thonë, deri në prënvejre më nuk levizit ka Shqipëria. Po për tri avdit e kanë këthyë e këtë njënë, e sen edhe e prunë e qëtën në prita. Me dhimbje të thellë, Ajeti thotë se Zahir Pajaziti i mungon vendit. Ate përshkruan si njeri që nuk a ditur se çfarë është frika. Familja e Zahir Pajazitit ka pritur shumë vizitorë që ishin për të ndëruar veprën e tij në 25 vjetorin e rënjes. Vëllai i Zahirit Bajrami tha se vizitorët më të shpesh në familjen e tyre janë shokët e tij të luftës. Ai kërkon nga shteti të punohet më shumë për zbardhjen e fatit të të pagjeturve dhe për dënimin e kriminelve të luftës. Derisa edhe eshnat e fundit të mos gjinden, jo vetëm familja ati që është i zhdukun, po edhe krejt qytetarët e Kosovës nuk janë të rahatshëm, nuk njihen mirë. Po aq më tepër, derisa nuk gjinden kriminelt, ata vrasit të cilët i kanë vrarë, edhe të marrin dënimin e merituar, te ka të here mund themi se jemi në gjejmë një farat i shpirtërore. Në përvjetorin e 25 të rënjes heroike të Zahir Pajazitit me shokët, Edmond Hoxha dhe Hakif Zeinullahu janë bërë homazhe të varrezat si dhe të lapidari i tyre në pestov të vushtris në vendin në të cilin ran heroikisht. Ndërkaq krerët e institucioneve në vend përveç homazheve kanë vlerësuar lart kontributin e tyre dhënë për lirinë e vendit.